Aty, aty ku muskujt e pushtetit shtrëngohen si nofullat e luanëve, aty ku helmet rrjedhin logjikën e politikanëve, aty ku dielli nxihet dhe reja bën dritë, aty ku njerëz të pafajshëm vriten për çdo ditë. Aty ku kripa i plas buzën fukaras, aty ku njerëzit maten me vlerën e paras. Aty ku korbi hiqet më i bardhë se pllumi, aty ku çakejt pinë gjak tek flamuri. Aty ku përzihet drita dhe errësira, aty ku nuk ndahet e keqja nga e mira. Aty ku çdo ditë dhe shtohet mëkati, aty ku me qimir mbulohet diamanti. Aty ku ujqit blegrin si dele, aty ku balenat hiqen si sardele. Aty ku s'ka shteg dhe është thinjë liria, aty ku çdo ditë dhe shtohet robria. Aty ku ka zjarr e populli sheh veshtimin, aty ku ngelen peng i varfri me jetimin. Aty ku është pranverë e lulet s'lulëzojnë kurrë, aty ku shqipet derdhën gjakun mbi flamur. Aty ku tigrat vrasin viktimat e rëndomta, aty ku heshtin ligjet, do qeshet e gjithë bota. Aty ku lisat shkulen do mbetet veç dhe, aty ku hodhi farën i madhi Skënderbe. Aty ku si floriri kishte vlerë veç shpata, aty ku trimat vrisnin luanë e leoparda. Aty ku njerëzit zgjohen me ëndrrën e trishtimit, aty ku amaneti është forca e bashkimit. Aty ku trojet i gjetëm nga pellazgët, aty ku Ballkani ishte akoma i zbrazët. Aty ku themelet i lëshoi Iliria, aty ku ndër shekuj lindi Arbëria. Aty ku s'ka dritë vendin mbulon tymi, aty ku përballen luksi dhe mjerimi. Aty ku injoranti ka dijen e gjithë botës, aty ku mendimtarët hije i bëjnë tokës. Zgjohi o të mjerë, të jemi të zotë të dheut, të flasim si dikur gjuhën e Skënderbeut. Mos bjerë shqipja në gjunjë para syve të botës, të bëhemi ilirë të vjetër në maja të Europës. Teksti dhe interpretimi Isuf Topuzi. Faleminderit.